përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në kanalin tim. Atëherë sot kam vendosur që ndjekësit e mi në Instagram kontrollojnë jetën time. Që do të thotë, gjatë gjithë ditës do vë në story gjëra që do zgjidhni, mëngjesin e tjetje, dhe sipas votave do bëj atë që kam më shumë vota, por do lë maksimumi 10 minuta kohë. Dhe pasi ka ngaluar 10 minuta, atëherë do e bëj. Edhe vura storin e parë, që është mëngjesin. Vez apo tërshër? Unë ha tërshër po thuajse për ditë në mëngjes, kryu që sot kam vërtet dëshirë të ha vez, shpresoj që të këtë më shumë vota për vezën. Ka ngaluar 10 minuta, si që shihni, kohën kur e kam bërë screenshot, dhe fitoj veza! Jeni shumë të mira, Adriel që po vjen. Hajde, mami! Që që ata një të bëjmë në gjesin. Do bëj edhe pak fat book si tost, pak ashtu. Se nuk hajtë vetëm veza, kështu, apo jo? Ndoshta do ju duket e çuditshme, por unë fus bukën në frigorifer, sepse në qoftë se nuk e fus në frigorifer, prishet shumë shpejt, brenda 2-3 ditve, dhe ne nuk është jemi konsumator të bukës që të ham për ditë, kështu që ne me një bukë mund të shkojmë një javë, ndoshta edhe më shumë, dhe kur e vëmë frigorifer nuk më prishet. Gati për ne. Si pas jush, kush është pjata ime? Kjo? Jo, kjo është Eridit. Unë kam këtë të vogën këtu. Dhe Adrieli po ha mëngjesin e vetë. E mami do hajtë vetin. Gjatë kohës që po ha, do pyes tani për flokët. Tani do pyes në qofë se ti shtri flokët apo ti mbaj kaçorela. Atëherë kanë kaluar 10 minuta. Dhe shumica prej jush tanë t'i shtri flokët, unë në fakt sot për tëja t'i shtria, por tani do e bëjë. Më në fund barova. E i shtriva dhe flokët, si gjithë e shëtyun. Por, pasat dhe të shikojmë pas shqyrë që t'i rëgulloj mirë, sepse tani po i shtreja në salon, që mos lia Adrielin vetëm, për ndryshe do qante, dhe nuk ishte pas shqyrë këtu, kështu që përdore të e fajnë për të parë, por shikojnë që fëse i kam mirë, t'i rëgulloj. Tani do vë në Instagram, storin tjetër që do jetë make-up apo jo make-up. Okej, për storin që vura për make-upin, po jo, me make-up, pa make-up, si që gjeni shumë, kishin votuar, po. Kjo do jetë pjesa me vështirë, në thonjë za për mua, nga që Adrieli është zgjuar, edhe qanë, kur unë bëjë make-upin, ose do t'i preki të gjitha. Jo, s'kam më fondatin. S'kam më foundation, do t'bli prap. Unë zakonisht tani që është verë, nuk para vë fondatin, sepse
E nuk paraluem shumë, nga jo që është vapë, djersitem, nuk duket ma bukur. Po, shqyqyr me na gjova të merja pak, se s'ka mund do të blej. Unë kur bëj make-upin, asnjëherë nuk flasë, jam e përqendruar vetëm te make-upi. Por haroj që jam duke filmuar, duhet ju flas. Thjesht do më shihni mua duke bërë make-upin, pa fol. Orda. Nuk jatë pak masën. Unë po bëj make-upin. Ua! Bosi! Po di, nuk e di. Ajo jotja. Qyqa, do kërkoj timen. Po përson. Unë se di ku ashtë. Oke, bërë edhe make-upin. Ndërpreva videon sepse Adrieli vetëm po grinde, sepse do në të tikte nga krevati vetë. Kështu që unë mërë edhe me të edhe kam bërë copa make-upin. Kështu që ka që mund bëj, shpresoj t'ju pëlqej. I do vë një herë Adrielin në gjumë, sepse a i fle dhe një herë në mëngjes, dhe pasi do vazhde me këto. Por, do e bëj storin që tani, dhe ku do zgjidhni që ose do ri me veshje sportive, tuta, gjëra kështu, apo të vesh fustan. Adrieli u zgjua edhe vura atë story në Instagram. Në që ose donë që të vishesha sportive, me tuta e këshu, apo me fustan, edhe doja shumë që të zgjidhnin veshjen sportive, nga jo që unë jap gji edhe është më e thjesht për mua, unë prandaj nuk është se vesh gjëra shumë të ndërlikuara, por duke marrë parasysh që ju thash në fillim të videos, që thjesht do preset 10 minuta dhe pasaj do shof. Dhe kur prita 10 minuta dhe pash, shumica prej jush kishin votuar fustan. Dhe sa tani që ka kaluar një orë, e ka kaluar ka është bërë sportive. Por unë do marrë atë që thash në fillim, 10 minuta, kështu që do vesh fustan. Ja, e vesha dhe fustanin. Vesha fustanin. Sa vërë në story se si ta vesh Adrielin, sportive apo i veshur mirë dhe shumica votuan sportive. Pse nuk votuat të njëjtë gjë për mua? Nejse, tani do vesh çunin me tuta, do më thënë kështu. Ti je i lirshëm. Bëj zgjedhjen e duhur. Ja dhe Adrieli i veshur. I veshja të shkurtra sepse është vapë. Edhe do kishte vapë me tutat dhe me bluzën, po. Ha, bukurosh. Okej, bukurosh i ra. Që tani po më fryen flokët, nga jo që Adrieli fjeti këtu edhe u bëra me vapë, plus që është vapë dhe flokët po më prishen. Prandaj im bëjmë shumë lidhur, që ta dini, sepse bëjmë me djerës dhe jam me thmi dhe kam punë në shtëpi e këshu, këshu që për mua është më e thjesht im bëjmë lidhur flokët. Tani, po shkëm ora 12 vash-a-vash, ora tani është 11, dhe duhet përgatis drekën, kështu që do vë në story në Instagram, makarona apo oriz. Shumica për ju shtanë makarona, edhe unë vdes për makarona. Kam ushimin e preferuar, kështu që më vjen mirë që votohet makarona. Kam vënë ujin të zjej dhe avash-avash do i bëj. Sot do bëj makarona të zeza. Ja, dhe dreka u bë makarona të zeza me fileto pule, speca, erza, rigon, çdo gjë. Dhe me zi po presta shioj. Adrieli e mbaroj drekën e vetë. I bëra paka shumë si ne, vetëm se jo me kryp.
Dreka mbaroj, tani sa po ju pyta në qovë se doni, në qovë se mund të dalim gjiro. Tani më keni bërë të shtri flokët, të bëj make-upin, të vishem dhe po më tha të rrinë në shpi. Zi që atëm. Në story vura që të dalim apo të rrinë në shtëpi. Dhe si që shini, kemi dalë. Shqyr që votuat që të dalim. Ju a thash, më përgatitët e të pëtoshit rinë shpi. Po, si që shini, unë ndrova fustanin, sepse ky është me pulla, edhe kam më të thjesht për gjithënjen, sepse e tjetër ishte komplet i mbyllur dhe duhet ta ngrija, është shumë i ndërlikuar, kështu që ndrova vetëm që të ishte më e thjesht për djalin që të pi gjithë ditën. Tani ne do shihem natyrën dhe Adri li këtu. Sa i bukurash. Jo e kamën. Atëhere, kanë kaluar disa orë, kur u kthem në shtëpi, vura Adrielin në gjumë, pastaj Adrieli u zgjua, doli jashtë të taraca me Ridin, dhe unë filmova një live në Instagram me Denisën, bën brownies të shëndechme me çokoladë. Sa kanë dalë nga fura, nuk kanë shumë, po e lëtëftohen plotësisht, dhe gjatë kësaj kohë, thash të vë një story në Instagram për punët të lajenët, që shikoni sa e në kam nga jo që gatuam brownies të shëndechme, pa funden dhe thash të lajenët apo të fshi shpinë. Shpinë do fshi vetëm pjesën e salonit, sepse dhomë ma kuzhina dhe këshu i kisha fshirë në dje mbas dite, edhe nuk ka nevoj, plus që po bëjnë disa punime, Ridi me babin tim edhe me vllajin, kështu që nuk duat i shqetësoj andej. E di, do thonë jo, ke kapur flokët, je ndruar, nuk e më fustan, por ishte vap edhe për live-in doja të isha më rehat dhe u bëra qull, sepse kisha veshur një... kisha veshur një bluze të trash. As bluze nuk quhet, së mbaj më si quhet. U bëra me vap gjatë live-it edhe unë duhet të ndrohesha, se s'bën. Kështu që vesha këto. E kam mbajtur fustanin pothuajse gjithë ditën, ora 5 tani. Kështu që jam korrekte, se kam veshur që mëngjes. Kanë kaluar 10 minuta edhe keni vendosur që unë të fshi shtëpinë. Doja të laja enët, sepse jam bledhur shumë, por e pranoj që preferoj të fshi shpinë se sa enët. Më pëlqen të gatuaj, po ama të laja enët, kam shumë bezdi. Ja u fshi, vetë mi fmi që nuk e ka frika së pjatojnë, për do të shkuj ta kapi. Tani, të ham dhe një gjë mbas dite, tani do vë në story në Instagram, qëfar të ham mbas dite? Një brownie, apo një mollë? Je i kaluan 10 minuta dhe shumë isa për ju është votuan për brownie që kisha bërë vetë. Unë në fakt nga jo që me furën që ishte ndezur dhe djeli në zhvapë, do të doja të kisha ngrën një mollë dhe me lëngë dhe... Por me qëmë se tatë brownie, do ha një brownie. Nuk këthem jo, më pëqenë qokolata, po se di, so do ha një mollë. Atëhe, këto jam brownie që bëra unë sot. Dhe do i provojmë me qëmë se votat ishin për po. Atëhere, për marrë... Një të sot. Shumë e shkrifët. Se këtu brënda shumë vapë, edhe shtrirja flokëve mu prishtë, më thani për këtë gjë,
Por me qëtë zhjodhë që unë të fshash shpinë, kështu që nuk i laj do të enët, dhe i laj nesër në mëngjes, dhe të sot e kontrollëm i ju ditën time. Do vë një story në Instagram për darkën, sepse duhet më ndoj që ta një, sepse nuk mund të vë story në antet, të porosis, apo të gatuaj. Shpresoj shumë të më thoni të porosis, sepse do mbledhen më shumë enë për t'larë, një, dy, është shumë vapë, e në qofë se fillet gatuaj, do kem akoma më shumë vapë. Djali darkën e ka gati, një a bëra veçantë, po shpresoj shumë të thoni që të porosis. Atëhere shumë mica për jush me thanë të porosisja. Faleminderit, mua! Se s'do, për të nuk da të gatoja sot. Dhe pse më pëlqen të gatuaj, ka di që kam qef të porosis. Por, rritë tani po punon jashtë. Edhe, kështu që unë të presë më vonë, që të zhjedhim bashkë, se qëfar të porosisim, kështu që dhe ha më vonë sot. Kjo pjesa tani do jetë pak si ASMR. ASMR që flet me zotullat, por unë do flas me zotullat vetëm sepse Adrili është në gjumë dhe me porosim të mdarkën unë në fakt isha në më dyshe midis sushit edhe pizza, por nga jo që dhe rriti tonë të më shumë fast food porositëm durum që është specialitet turk edhe patate. Më lejo e të prish her pas her, e kështu që tani do ham dark. Atëhere, durumi është kjo, është paka shumë si suflaqe, por është me pet më të hol edhe të mbushur me paka shumë si suflaqe, por pet e madhe dhe këtu kam patate. Na bëf të mirë. Mirë më ngjesi të gjithve, jemi në dita tjetër dhe nuk e mbylla mbrëm videon sepse pasi hëngrëm darkën kisha vë një story që për televizorin të shikonim një serial apo një film. Mica prej u shvotuan në atë kom duket film, ku kaluan 10 minuta. Vetëm se pati një gjë që sa mbarova bukën dhe porinim, Adrieli u zgjua, kështu që unë shkova te dhoma, i dhash për të pirë, e vura prapë në gjumë edhe unë nuk u ngrita më nga krevati, më zuri dhe mua gjumi, dhe pse kam pas shumë si klet natën, se më dim të stomaku, se më rarë rëndë, buka që kisha ngrënë, por vetëm këtë pjesën e fundit nuk e bëra. Gjithsesi ka që ishte, faleminderit që morët pjesë, mos harroni të bëni like dhe subscribe, nëse bashkë do shihemi në video në radhës, deri atëherë kujdesuni për veten dhe kalofshit mirë. Paqim!